5.000 banor të Zadrimës në Lezhë janë të izoluar prej 3 javësh. Ura që lidhte komunën blinisht me rrugën nacionale u shën pas vërshimit të porrojtë të Troshanit. Tashmë mjetet, përfshirë edhe furgonët me nxënës, kalojnë në porrua, duke rrezikuar jetën e njerëzve. Edhe rruga provizore sipas shoferëve për shkak të pozicionit ku ndodhet paraqet rrezik të madh. Aq më keq që të mungon edhe sinjalistika, se ato janë rrezik njerëzit vinë të binë në marrëm, se nuk ka shigjeta për drejtimin e rrugës. Kur ka prurje të mëdha ujit, është shumë problem sepse këtu janë edhe nxënësit e shkollës që udhtojnë, edhe shumë rrezikshme. Kreu i komunës Blinisht, që punoj vetë me fadron për hapin e rrugës provizore, thotë se ditët e ardhshme do të filloj puna për rindërtimin e urës. Ministria e mërëndshme është miratu fondi kësaj ure. Kena fillu punimit për të demontu, për të shkatru pjesën e metrën të urës, edhe shumë shpet mund nasin të japim një zgjidhje dhe të ndërtojmë urën. Ura e ndërtuar 5 dekada më parë ishte dëmtuar që në bazament për shkak të mos ndërhyrjes prej vitesh.